Pas 5 vitesh mësimi në godina pritëse, nxënësit e shkollës 14 nëntori në Durrës janë rikthyer në godinën e sapo rikonstruktuar me fondet e bashkimit evropian. Për pjesën më të madhe të tyre, emocionet e ditës së parë janë të shumta, por gëzimi për rikthimin në godinën, ku për herë të parë ulën në bankat e shkollës dhe mësuan ABC-n, është dhe më i madh. Jam shumë e lumtur që mbas kaq vitesh u rikthyem në shkollën tonë, sepse po torturoheshim në shkolla të tjera dhe mezi po e pres momentin që të futemi në klasën tonë. Ka shumë emocione edhe në fund po kthehemi në faljezët tonë diturisë sot. Që 4 metri ishte prit, po tani duken më mirë. Jam shumë emocionuar, e gëzuar. Të pëlqen kjo shkolla e re? Po, më pëlqen shumë. Është bërë më e bukur se ishte, se ç'ishta. Ke emocione? Si ndjerë sot që shef oborrin e shkollës plot me nxënës? Mirë. Si ndjerë sot që për herë të parë po kthehesh në shkollën tënde? Shumë e lumtur. Në këtë shkollë të rikonstruktuar totalisht nëpërmjet programit EU for Schools, do të vazhdojnë procesi mësimor rreth 700 nxënës dhe 50 fëmijë të ciklit parashkollor. Shkolla nga pak rënje që psoi për shkak të turneve të dyta, sot ka shkuar me 3 paralele, shënojmë 683 nxënës, njëkohësisht kemi kopshtet që janë edhe ato të rihapura, kemi 2 grupe. Shpresojmë që të japim gjithë mundësit, kapacitetet tona, për kushtimin tonë, që nxënësit jo vetëm të gjejnë një mjedis me gjitha standardet evropiane, si që edhe po të doni mund të rishikoni, por një kohësisht edhe nivelin e dur të nxënësit, sepse në fundit rezultatet shkollore janë ato që përcaktojnë edhe suksesin e një shkolle. Ky vit i ri shkollor i gjen Durrësin me pjesën më të madhe të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të rikonstruktuara dhe rindërtuara nga e para. Ky është viti i parë që pas tërmetit, që thuajse të gjitha institucionet arsimore kanë hapur dyert, apo do t'i hapin ato brenda muajit shtator. Në 57 institucionet arsimore të Bashkisë Durrës janë në total rreth 27.000 nxënës që do të ulen në bankat e shkollës, nga të cilët rreth 1.800 voglush do të frekuentojnë klasën e parë, ndërkohë që janë 1.382 nxënës që do të ndjekin klasat e 10-ta në gjimnazet e qytetit.